Shikues të nderuar Dalpo Televizion, ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Të shumta janë telefonatat e emisionin në mëngjesit në Dalpo Televizion, ku qytetarë të ndryshëm shprehin shqetësimin e tyre lidhur me përditshmërinë, probleme ekonomike, të infrastrukturës rrugore apo mungesës së shërbimeve publike nga çdo vend nga kontaktojnë. Të shumta janë telefonatat në emisionin e mëngjesit në Dalpo Televizion, ku qytetarë të ndryshëm shprehin shqetësimet e tyre lidhur me përditshmërinë, probleme ekonomike, të infrastrukturës rrugore apo mungesës së shërbimeve publike nga çdo vend nga kontaktojnë. Krimi në Shqipëri është më i fortë se shteti. Po normal, sepse mbron ta shteti. Po shteti mbron krimin. Dhe po të mos ishte shteti që mbronte krimin, krimi nuk do të qejë që guximtar sa të sfidonte shtetin dhe jetën e përditshme në Shqipëri. Gjë kryesore është, ne nuk kemi spitale, ne nuk kemi qenë skon tjetri e mjell të gjitha si fruta, kulturën, si bujësin, e nuk ka një vend në pësashmë ku ta qoj të shesi këtu, të pakën, si do që tjetë me 20 cen, me 50 cen i shesin, i kanë të shituar. Këtë që gjë më s'kemi ku të shesin, u bë lajthit më, mos do në njeri lajthia në demo, këte anë Gjirokastër lumë lajthit. E shikon se sa munges biznes, sa munges shiti ka ndi. Po sepse Ministria Bujqësis nuk punon fare në këtë drejtim. As bën akordime, as bën planifikime dhe as një gjithë fare. Edhe aty ku premton, do japim naftën, do japim atë, do japim, nuk japin as një gjë. Edhe në qofë se japin diku, ti eshi sigur se i kanë marrë gjysmat e parave ati tjetrit. Ja, kjo është korupcion. Rama shkon e bon inaugurime pa fund, ndërtoj të, realizoj të, që ka bërë për popullin, asë i gjohë dhe kjo. Asë dhe një gjohë, ka bërë, më vjen keq, ka bërë, si s'ka bërë, ka rritur qime në naftës në 2500 lek, nuk që ka që shtrin, nuk që ka shumë nafta, që shumë poshtë. Po, pra, me rritin e qime në naftës e lëndëve të para, i ka bërë më salatë. Po? Shko të thëtë vlajt diska këtu, këtu ku jam të ashti në këtë momente, unë e paguj benzinën, se kam makinën, paguj 2 euro e 10 cent benzinën, kurse nafta është 2 euro. Më lirë, kurse këtu është... 19, më sakë. Këtu është e kundur ta? Këtu është e kundur ta? Nafta 2500 lek dhe benzina 2000 lek. Është katastrofë, dhe në energji, në imagino Shqipëria dhe jetë në terë në dimër, në terë. Nafta du të ishte 1800 lek, së paku me të shmine bursës, ashtë du të ishte 1800 lek, 180 lek për liter, kurse këtu është 250 lek. Është... A i shko në minë në kërë, 60 cent në të tërë për liter, 60 euro cent. Po pra, jepi njerëzve spitale pal lek, jepi njerëzve ndim për qitur malin, jepi njerëzve ndim të të shtyn mujnë, se ati pesimise nuk shtyn të të mujnë. Realitet që të shorë, ore kjo ka vjetë këtë dhe ne pëzëm me presë në dorë, x barët kjo pëzjet me presë në dorë, kur këta janë bash një trup dhe kam të një zingjirë, që kjo zingjirë, për mendimin tim dhe opinionin tim, dhe jetë shumë, shumë e vështirë, duke foru sot pa alë, për gjirohat, dhe jetë shumë e vështirë, po se më prejtë të dytë, se këtu është një lirë edhe një trupë, unë kuptoj dhe nga shtetet e bashkuarat Amerikës. Shtetet e bashkuarat Amerikës, me ambasadore, më të gjonë zotit e një. Po, po. Këta që vendosën të bënin të anon me realitet, një drejtësi, një regull, një gjukat, një të tëra të tëra, e kanë shpërbër, atër unë zjerë opinioni tim. Ju thëmë shteteve të bashkuarat Amerikës, me fakte, me argumente, dhjetë se kushe ka pronën, me realitet, dhjetë më shdo qytet, kushe ka me dhjetë se ka një matematikë, matematika del parës me rogë, ku e gjede ti të bësh 20 kaqë, ku e gjede ti të bësh blindë, me se i bërë ti lekët, kur ne po punoj me 10 bali dhe sot, nuk kemi bukë, kur qmimet kanë vajtë në kokë, kur realiteti shqiptare këtu kanë njënë në zero, më nuk do të ati njeri fare. Atere, pse nuk duan të ati shqiptare dhe njërzit? Atere, duke në zirë opinionit tim, duke
shtrim po dhe jo cilësore. Shumë makina prishen sa po funksionon me naft. Këta e kanë me të futur zoti Teli, kam qenë dhe në qytetin e Gjirokastrës, për njallin tim personal dhe kam për një farë piksinim, atëre për një zjetë piksinimin. Nuk është realitet. Ajde se unë vitën qmimet, ti për ngre bërëkun 800.000, ajde se ti për ngre së flakën 2.000, por qëfar do bësh me 100 lek, qëfar do bësh me 200 lek, qëfar do bësh me 300 lek, kur shdo qmim këta i për i bëjnë, që u doj që e vi, qëtet nuk ka, regull nuk ka, po të më realishmo, zotit e një mere grubin e gazetarit, ajde në qytet dindim, ma nuk ka njërshmo. Tes fityra i shikon, ata fityra janë për dita, largimi masivi njërze, Në TPL-en, në TPL-en ka ngel vetëm administrata, thuaj, ata që marrin rol të shtetit. Unë për e bëj matematikën, sot i Teli, po atëm së qytetare, bas me x, po vete në Tiran, një të rektarin, ndashte ure grumit, ndashte kaqetua, ndashte tër, kap shtë kap duke pasi pension, një rog, duke u shtë ndë një kose, s'kam sa të bëjnë, më kuptu. Ndryshojmë natyrën e informacionit, prej ditës së djeshme në media është aluduar për largimin e Gledis Nano nga posti i policisë së shtetit, megjithatë ende nuk ka një konfirmim zyrtar nëse kjo është e vërtetë. Vetëm pak muaj pas emërimit, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit po shkon drejt zvendësimit, megjithse burimi jo zyrtar e informoi se brenda javësh qeveria mund të emërojë drejtorin e ri, teksa ende nuk janë të njohura arsyet e zvendësimit. Që prej mëngjesit të djeshëm, disa media kanë informuar për dorëheqjen e kreut të policisë së shtetit Gledis Nano, por lajmi bëhet ende i pakonfirmuar. Gledis Nano është në këtë post që prej 10 muajsh nga tetori 2021. Nisma Open Balkan vijon të kritikohet nga të gjithë, raporti i fundit vjen nga Rockefeller Brothers. Një analizë e fundacionit Rockefeller Brothers për nismën e Berlinit në Ballkanin Perëndimor tregoi se Ballkani i hapur një iniciativë e Shqipërisë, Serbisë dhe Maqedonisë minoi qëllimin për tregun e përbashkët rajonal që u prezantua nga nisma e Berlinit. Autorët e studimit evidentuan se arsyeja e nismës së Ballkanit të hapur ka qëllim të lejojë disa vende të rajonit të përparojnë më shpejt në bashkëpunimin ekonomik duke anashkaluar mosmarrveshje dypalshe që bllokojnë nismën në nivel rajonal. Mirpo sipas tyre Open Balkan anashkalon bashkëpunimi rajonal duke përjashtuar Kosovën dhe rrjedhimisht duke anashkaluar graskat e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Përfshirja gjysmës BB6-s në nismën e Ballkanit të hapur mund të ketë implikime negative në aspektin simbolik dhe në bashkëpunimin real, thuhet në analizën që studimi zhvilloi mbi zbatimin e nismës së Berlinit 200-2021. Për më tepër, Open Balkan rrezikon të zvendësojë qëllimin dhe konceptin e krijimit të tregut të përbashkët rajonal që është në themel të nismës së Berlinit. Edhe pse nisma e Ballkanit të hapur nuk ka lindur domosdoshmërisht nga zhgënjimi lidhur me çështjet e zgjerimit, udhëheqësit e përfshirë duke se mirpresin idenë që nuk duhet të adresojnë standardet europiane brenda saj, thuhet në studim. Tre vendet e tjera të BB6-s, Bosnia, Kosova dhe Malizi, mbeten të shqetësuar nga ideja për t'u bashkuar nismës. Kosova në mënyrë të hapur e ka kundërshtuar nismën e Ballkanit të hapur dhe qëllimet e saj në mënyrë të ngjashme. Udhëheqja e Bosnjë-Hercegovinës ka shprehur shqetësimin se zona ekonomike rajonale rrezikon pavarësinë e saj, së bashku me Malin e Zi, të dyja vendet zyrtarisht pretenduan se nuk njohin arsye për të preferuar iniciativën e Open Balkan mbi tregun e përbashkët që udhëheqet nga nisma e Berlinit. BE-si mungon ende një qendrim përfundimtar për nismën e Ballkanit të hapur. Zyrtarët europianë që kanë vizituar Ballkanin së fundmi kanë mbipritur rritjen e bashkëpunimit rajonal për të ndihmuar në liberalizimin e tregtisë. Ballkani i hapur synon të heqë kalimet kufitare dhe barierat për tranzit, mirë po duke qenë se gjysmaka i ka përmbysur të gjitha rritjet e nismës së Berlinit, që synonte rritjen e bashkëpunimit në rajon si një i tërë, analizon më tej studimi. Ballkani i hapur, nisma e nisur në fund të korrikut 2021 nga Serbia, Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria, përfshin vetëm gjysmën e vendeve të Ballkanit Perëndimor, ndërsa nisma e Berlinit ishte e pranuar nga të gjitha vendet për të arritur standardet që krijonin tregun e përbashkët. Autorët pohojnë se Open Balkan mund të rriste më tej ndësitë në rajon, sidomos nërmjet Serbisë dhe Kosovës, apo Malit të Zi dhe Serbisë dhe mund të rrisë ndësitë me atë që mbeten jashtë kësaj nisme. Presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka thënë në fjalën e saj se Bashkimi Evropian kërkon të zgjerohet duke përfshirë këtu edhe vendet e Ballkanit Perëndimor.
Presidenti e Komisionit Europian Ursula von der Leyen ka thënë në fjalën e saj në edicionin 17 të Forumit Strategjik të Bledit 2022 që po mbahet në Sloveni, se Bashkimi Europian ka si interes strategjik përfshirjen në të gjashtë vendeve të Ballkanit perëndimor. Von der Leyen deklaroi se çelja e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut ishte një sukses i jashtëzakonshëm për të dyja vendet, por edhe për Evropën. Ne si Bashkimi Evropian kemi një interes strategjik që gjashtë vendet e Ballkanit perëndimor të ecin përpara drejt integrimit në BE, si të rienergjizojnë perspektivën evropiane të Ballkanit perëndimor, pikë së pari të nxisim integrimin ekonomik ton dhe më tej. E gjitha kjo është një punë përgatitore për të ardhmen në BE. Ne duhet të sigurohemi që çdo hap drejt demokracisë ta sill atë më pranë BE-s. Kjo është arsyeja se pse çelja e negociatave me Shqipërinë dhe atë të Maqedonisë së Veriut ishte një gur i mirëfillt kilometrik. Kemi vendosur kushtet e qarta për këtë dhe ata e kanë plotësuar, ishte një sukses i jashtëzakonshëm demokratik për popullin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, por edhe për Europën. Mënyra më e mirë për të ecur para për të kundërshtuar influencat nga vendet autokratike është të forcojmë demokracinë në Evropë. Ka të bëjë me gjeopolitikën, por edhe me vlerat tona politike të përbashkëta, ka deklaruar von der Leyen. Kryeministri Edi Rama ka vijuar me ironitë e tij edhe në samitin e Bledit në Sloveni për sa i përket energjisë elektrike, pavarësisht se vendi ynë po kalon një krizë. Në një kohë kur thuaj se të gjitha vendet e botës po përballen me një krizë energjetike, kryeministri Edi Rama zgjedh të bëjë betuta me të kur pyetet për mënyrën e menaxhimit në Shqipëri. Në fjalën e tij në edicionin e 17 të Forumit Strategjik të Bledit në Sloveni, Rama u shpreh se Shqipëria nuk ja ka nevojën Rusisë për gaz pasi ka burimet e veta të ripërtërishme. I pyetur nga moderatori i forumit, Rama e kaloi me betuta krizën energjetike, duke thënë se megjithëse me një buxhet më të vogël se ai Cristiano Ronaldos, Shqipëria po ja del me menaxhimin e situatës. Shqipëria është unike se nuk ka gaz, nuk ja kemi nevojën Rusisë. Historia jonë ka qenë e tillë që ne nuk kemi asnjë lloj ndjesie ndaj Rusisë sepse në Perëndorinë Sovjetike Stalin u rrëzua me jeshi, ndërkohë ne e mbajtëm edhe pas rënjes së Murit të Berlinit. Ne jemi 100% me energji të ripërtërishme. Ne jemi të lumtur kur Zoti është me humor të keq dhe qan sepse ka burime uji. Ne po mburojmë këtë diferencë që është shumë e dhimbshme për buxhetin tonë që është edhe më i vogël se ai Cristiano Ronaldos. Nuk kam gjë kundër Ronaldos, mos e merrni si sjellja e një Juventini të dratuar, por dua të them që buxhetet tona janë shumë modeste, shumë të kufizuara krahasuar me të mëdhenjt, ka thënë Rama. Kujtojmë se nga një tetori qeveria do të nisë aplikimin e planit të ri për çmimin e energjisë ku sipas të cilit të gjithë abonentët familjarë që shpenzojnë mbi 800 kWh do të paguajnë më shtrenjtë se të tjerët. Kjo për shkak se shpenzimi deri në 700 kWh është konsideruar si limit për familjarët. Në natën e tretë dhe të fundit të Sunny Hill Festival, mbajtur në Tiranë, u shfaq në ekranin e madh flamuri shqiptar me një yll simbol i komunizmit, duke sjellë në këtë mënyrë dhe reagimin e qytetarëve, por edhe të politikës. Në natën e tretë të fundit të Sunny Hill Festival u shfaq në ekranin e madh flamuri shqiptar me një yll në mes që është simboli i komunizmit. Një veprim i tillë është kritikuar dhe komentuar mjaft në rjet. Oert Bylybashi, në kryetari i Partisë Demokratike, ka reaguar përmes një postimi në Facebook ku kërkon dënim penal për përdorimin e simboleve të komunizmit. Ai shkruan se është në turp pasi organizatorët heshtin duke i quajtur një provokim dhe fyerje nxjerrjen e simboleve komuniste. Bylybashi shpreh se vetë kushtetuta simbolet kombëtare, siç është edhe flamuri, mbrohen me ligj pasi janë pjesë e identitetit tonë dhe komunizmi është antiteza e këtij identiteti. Ndaj kodi penal përcakton se poshtërimi botërisht i flamurit ose i himnit kombëtar që zhvillimit e një veprimtarie të organizuar nga autoritetet shtetërore përbën kundërvajtje penale dhe dënohet me gjob ose me burgim gjerë në 3 muaj, shkruan Bylybashi. Duhet dënim penal për përdorimin e simboleve të komunizmit. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Greqia ka mirëpritur marrëveshjen ndërmjet Serbisë dhe Kosovës për dokumentet, çka ju lejon qytetarëve të dyja vendeve të lëvizin vetëm përmes letër njoftimeve. Mediat greke raportojnë se Ministria e Jashtme greke shkruan në shkresë se marrëveshja është arritur në kuadër të dialogut të promovuar nga Bashkimi Evropian në konsultim me presidentin serb dhe kryeministrin kosovar. Shpresojmë që ky të jetë fillimi i forcimit të dialogut të ndershëm dhe zgjidhjes së çështjeve të tjera të pazgjidhura që kanë të bëjnë me lëvizin e lirë. Ne do të vazhdojmë të mbështesim punën e dërguarit special të Bashkimit Evropian për dialogun Beograd-Prishtinë Miroslav Lajçak. Greqia vazhdon të punojë për ruajtjen e paqes dhe stabilitetit dhe për integrimin evropian të Ballkanit perëndimor, përfundon ministria.
Gjibraltari mund të quajë më në fund zyrtarisht vetën qytet. 1880 pasi ky status u dha për herë të parë nga Mbretëresha Victoria, territori britanik për të idetit e kishte ri për të ri kërkesën në fillim të këtij viti si pjesë e jubileut të platin të monarkës. Por kur studiuesit kontrolluan arkivat kombëtare, pasi ai ishte njohur si i tillë që në vitin 1842, statusi tashmë rikonfirmohet në mënyrë zyrtare. Boris Johnson e përshkoi këtë zhvillim si kremtim të historisë dhe dinamizmit të pasur të kësaj zone. Gjibraltari ka qenë territor britanik për te idetit që nga vitin 1713, kur ju dorëzuar Britanisi pas një traktati paqeje të nëshkruar pas luftës së trashëgimisë spanjolle. Statusi qytetit shpesh shoqërohet me mundësinë të pasurit të një katedrale e universiteti ose popullsisë të qëndshme, por nuk ka rregulla të saktuara për dhënien e tij. Kjo zakonisht bëhet nga monarku me këshillën e ministrave. Edhe pse sill pak përfitime materiale, shpesh një status i tillë mund t'u jap një shtys komuniteteve, duke vendosur ato në hartë dhe zakonisht është një burim krenarie për banorët. Kancelari Gjerman Olaf Scholz tha se ai është i përkushtuar për zgjerimin e Bashkimit Evropian për të përfshirë në të gjashtë shtetet e Ballkanit Perëndimor, por edhe Ukrainën e Moldavinë si dhe Gjorgjinë. Nga Praga, zoti Scholz tha se Bashkimi Evropian duhet të jetë në gjendje të diskutojë dhe të arrijë një marrëveshje për njësër ndryshimesh në mënyrë që të bëjë barr rivalëve të jashtëm si Rusia dhe Kina. Kancelari Gjerman Olaf Scholz i bëri thirrje vendeve të Bashkimit Evropian që të jenë në gjendje të diskutojnë dhe të arrijë një marrëveshje për njësër ndryshimesh në mënyrë që të bëj barë rivalve të jashtëm si Rusia dhe Kina. Në një fjalim në Universitetin Charles në Prag, zoti Scholz tha se BE-ja duhet jetë gati për zgjerimin, vendime këto që kërkojnë votime në unanimitet. Sipas tij, agresioni rus në Ukrainë është një thirrje që Bashkimi Evropian duhet të zgjohet dhe të ndryshojë mënyrën se si merr vendime. E për sa i përket zgjerimit, kancelari gjerman tha se është pronë mbështetjes për Ballkanin Perëndimor. Unë jam i përkushtuar për zgjerimin e Bashkimit Evropian duke përfshirë shtetet e Ballkanit Perëndimor, Ukrainën, Moldavinë dhe në të ardhmen edhe Gjorgjinë. Zgjerimi i BE-s është i nevojshëm për të siguruar stabilitet brenda Evropës dhe për të mbrojtur vlerat e përbashkëta. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmesh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkëndajmë këtu. Mirupafshim.